gjithmonë kemi menduar që varianti standard ka marrë prej Toskrishtes, pra e ka privilegjuar Toskrishten, po ju thoni që në fakt edhe Toskrishten e ka varfëruar, e ka penguar. Atëherë, madje përkundazi, dëmi më i madh që ia shkaktu, ne themi me arealit të gjuhës shqipe është ndaj Toskrishtes, për shkak të këtij iluzioni. Pra, gegrishten e ka vequ, e ka refuzu, dhe gegrishtja ka vazhdu mënyrë natyrshme, siç ka vazhdu edhe me mijëra vjet. Dhe dëmi është shkaktu Toskrishtes, sepse e ka ngurtësu, e ka pomundësu, duke krijuar iluzionin se është kjo Toskrishtja, që nuk është Toskrishtja standardi, varianti standard nuk është Toskrishtja. Dhe unë do të them vetëm diçka. Nëse ti lexon Naimin, nëse lexon Samjun, nëse lexon Konicën, nëse Fanolin, ti mahnitesh me mjetet stilistike, me pasurinë e jashtëzakonshme leksikore, me sintaksen shumë të klarmishme dhe të gjallë, dhe ti thu, po lexoj, si thush, duke lexu prozë, mendon se po lexon poezi. Kurse me standardin, lexon poezi dhe duket se po lexon prozë, sepse e ka ngurtësu. Dhe nuk kemi më, si thush, Toskrishte të gjallë, si që ishte ajo e Naimit, e Samjut, e Konicës, e Nolit, e tjerve, sepse është kriju kë iluzion se Toskrishti është varianti standardë.